Më pak kontakt me administratën tatimore, më pak korrupsion. Këtu rol luan rritja e shërbimeve elektronike. Në këtë përfundim del Qendra për Transparencë dhe Informim të Lirë, e cila përgjatë muajve nëntor-dhjetor 2012 ka anketuar rreth 738 biznese të kategorive të ndryshme në Tiranë dhe Durrës. Në 2010 rreth 42% e bizneseve deklarojnë takim me tatimorit një herë në muaj dhe në 21% të anketuarve me radhë se një herë në muaj, ndërsa në 2012 rreth 36% takohen një herë në muaj dhe 50% thonë se takohen me radhë se një herë në muaj. Në vitin 2012, përdorimi i faqes online të Drejtorisë së Përgjithshme të Tatimeve ka shkuar në 98%, nga 4% që ishte në 2007. Kemi arritur të bëjmë elektronikisht edhe deklarimi personal i cili prek të gjithë individut, të cilët duhet deklarojnë. Gjithashtu, para një muaji ne kemi lançuar edhe pagesën elektronike, e cila është një proces integruar me deklarimin elektronik. Bizneset të mëdha apo të mesme deklarojnë tatimet në mënyrë elektronike në masën 99%. Rreth 80% e personave të pyetur deklarojnë se aplikimi është i lehtë dhe vetëm 5% thonë se procesi është i vështirë.